Mirëshëni të të gjithëve, mirëshëni në kanalin tonë. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy Eleni Cilfo. Sot është data 13 shkurt 2021. Nesër do të jetë San Valentino, festa e dashurit. Si më thonë? Love. Edhe ne kemi dalë me blejt një durat mamit. Po. E do të vëmë edhe një tortë, mami, kret këtë gjanë s'do t'i di. Do t'jetë një tortë se mbrenda do t'ket një zemër shumë të bukur. Tani jemi në pjacë edhe do t'ikim me blejt një parfume. Do t'jetë Coco Chanel e Mademoiselle. E o shumë i mirë. E ka pas. Edhe do t'ja blejme. Po. I kemi, do t'i blejmi tu flule. E fantastike. Tani po ikim si jemi tu tha. Outfit of today, këmishën, leggings, e leni kështu. Tani po ikim. Ah, kara edhe bor, që e shikoha e pak. Kara bor po s'ka asi gjo. Jo, këto jo. Këto tani akoma jo, që s'ka asi gjo. Ora është. Atyre. E tete. Tani, se babi është në punë, bën natën sot, vjen nga ora 4-3. Nga ora 5, do t'i përgatitim një tortë. Torta do t'jetë një tortë fantastike për San Valentino. Kemi blejt shumë gjëra, i ka blejt Stacy, këta gjona, me mamin, sigurisht. Allora, atere, ka për në desh pak gjëra, që njësa gjëra. Vazhdojme me atë regu, Eleni është tu pastrua drup, se kemi shenë jashtë të një pastrova. Atere, kam për videsh. Disa nga ta, ishin të hapme, ups. Ne edhe ka për në desh zemra, ke këto. Përse San Valentino është në duhet zemra. Tjerat nuk në duhet, edhe poj hishim, poj... Ok, këta poj vejmë me dhe. A zemre me të voglën a po atë në? A, veç e madhja. Edhe ka pësë në desh një tapsi kështo. Do t'janë nga të dy torta do t'jene. Vazhdoj me bo pëse napa do t'iki me t'legjum pëse nesër do t'u përgatiti me bo surprizën e babit dhe shtë. Atyre kajs, vazhdoj me dy veza. Pëse do t'janë nga të dy torta, vazhdoj me dy veza. Mas të bëjmë pisë, pëse këmishën tjetër e bërë pisën. Me këta du të bëjmë impastën e zemrave. Po. Vej vezën dytë. E voilà. Tani do t'i vejmë ishin gram shesherë. Tani po i vejmë vaj lule djeli 90 mg. Ops! Sa che vejt! Tani do t'i vejmë 200 gram mil. Drokam pak e zagjeru, po mirë është. 200 gram i jetë për në pëshoj? Jo. Kolorantë, do të dalë që rosso. I kushe, po nuk të dalë. Si Leila, si Vini, si... Shpesojmë të zemën të dalin në njërë. Ne, shpesojmë. Shpesojmë të dalin në. E, se dhe se Leila është një gjyre bukë. Po që më të bëjmë të shkojmë një. Po. Tani, do të lejmë në furë për 20 minuta ishin e 80 gradë. Atëherë, vazhdojmë me pjesën e dytë të tortës, pëse a jemi pas të të. Na duhet me bërë zemrat të kusha, Leila, si do t'vi, nuk e di. Më bëroj edhe pakë. Do të vazhdoj me vejt 4 veza. Do t'i vezëm. Tani do t'i hedhim 200 gram shesherë. Po, këta tani do t'i vejt edhe pakë. Ju se i një t'una pa në këtë momente, benja edhe ju këtë tërë këntu, pëse është një gjo shumë e bukur. E neve tani,
drogando ogni problema. E in basso se che mi vedi ne fur dro uca dieg dro dro lucadino spesso spesso il sei io tani e mi tu scrivi pak gialb 200 gram tani col beni zema tu ti veni con benda e tu ti veni pak in past ficoni prendi tani via tre ficoni si è cambiato un mamico cavato un buco melulat Tajan lulat E viket Oshtë një lika lika që po qëtë stipo Këto janë përfumat Këto është babit e kë është mamit E dhe të një, shikoni këta isteka sa të bukra se janë I kemi pas morë për kryshlindje Por nuk I kemi vejt mo Edhe I kemi vejt të një për San Valentin Day Valentin's Day Të një për hikim Po, pëse Nisa? Shikoni Beatrice Beatrice Hai Ma da posto Zemat nuk në kanar kashtë e mira, që nuk shikohen shumë, por o shumë shumë e mirë, jemi ta e përvu. Veç, se zemat një janë lila, edhe nuk shikohen shumë. Edhe Beatrice është e ho, shikoni si e hanë Beatrice. Babit. Mamit. Mamma! Mami! Quello è di babi, questo mamma, questo mamma. I più babi te, i più babi. Ah, fazia una buca per babi. Grazie, perché ho sta mamma. Mami! No! I più mamma te, i più mamma te. I più mamma te, i più mamma te. I più mamma te. Questo qua è babi. Questo qua è babi. Questo qua è babi. Ah, dove è babi. Ha deciso. Haide tutti i tagli, haide. Tani se I poi hapni duratat e do të thuni si u keni njofë A si në njofë nëna Daj, susu Mama filo Trëgo mami, trëgo mami Daj mami Mami ka arëm kërgurë Ka pa babi të shkolla Ta pere Gundë C'è bene che passa? Vedi qua? Sai che c'è? Non noia Dove vuoi essere? Tani Dove vuoi essere? Sì Pare per te Sì, mami? Un peso in via? Ah, aspetta Via! Ah, aspetta Babit, profumine Babit Vai a me vedi Di Babit Grazie Edhe kjo është përfumi mami Kjo është përfumi mami Hape të njoj miren E kjo është babi E kështu që babi është hape Kartë të shkollë këm pa Edhe U feju Bume Mitë pame Mitë pame Mu ishe ngrejhime të heve Kena fol një dy herë da Dy herë Kështu në qekë pas Më të din të mami me babi në tim Se të të rrisë babi në pëste Kjo profumi është një mi preferu Mama, tregoja se napa do të pysin E kjo është babi Napa do të pysin qëka profumi është Tregoja Coco Chanel është Coco Chanel Mademoiselle Paris Shë si shka Shë si me avet Wow Bia Të përqen e përqen e Shikoni si e tonë Beatrice Ua mami të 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 Hapit të hëvë mami Hapit të hëvë mami Hapit të rike Hapit të rike Wow Buon Buon Në trikja Në trikja Mami, japi notë profumit Dijet ishin është profumi imi preferum Nga gjithë profumet që do blej Kjo është Më I mirë, e Beatrice mos më fëtë lutë mamët sërse Okej, bravissima Babi, ti?
Ai, mirë duket, tash është i pari ky. Për fund, si pe provë. Ma pirë pashë për me, ta se bëllit. Do ma gjithë marë në Milan. Sport. Sport, Milan. Un milion. Ok, tieni questo, tieni questo tu. Vai, vai. Te lo smecco, tien. Ok, mami, ma i te ti imbata. Që kështu di një edhe si u ka njofë mami me babin. Ti shkolla, pas ta e erdi të shpia, në gjashin e vetë. Erdi vetë, më kërkoj vetë. S'pat wow. Edhe të tërë. S'pat edhe të tërë. E dhe kështu ishim shumë veqe. Edhe në këtë video, erdi momenti me mbyr video, me mbyr vlog. Ne të gjimi të martën në orën 4 me një bashkëpunime. Me dy youtubera tjera, jo spoiler, por disa spoiler do t'ju lejmë në Instagram. Juftoj me në ndishë këto në YouTube sigurisht. Po. Në Instagram edhe në TikTok. Kënë një këmë pashkë në këboksi. Ne i duam shumë, shumë për shumë surpriza do t'vine. E për këtë gjërë do t'në ndishëni në kretë social se po. Kemi, do t'i keni këto këmë infoboksi. Ne i duam shumë, t'u shifemi me video në radhes. Se do t'jetë të martën. I love you guys.